Cilat janë futbolistët më të vlefshëm në botë për momentin. Tung, unë jam Agani. Ka pa kohë që është hapur afati kalimtari i verës dhe që tani kanë filluar të realizojnë blerje të mëdha. E po ashtu gjatë këtyre 2 muajve të arshëm, shumë futbolist pritet të ndërrojë mjedis e pa dyshim na pret një verë të jetë nxehtë. Goditja më e madhe e verës mund të jetë Kylian Mbappé, i cili me gjas mund të largohet nga Paris Saint-Germain me destinacion La Liga ose Premier League. Për cilat janë futbolistët më të vlefshëm në botë për momentin. Do të vlasim për secilin, pozit për pozit, për lojtarët me çmim më të lartë të momentin në treg, duke filluar nga portierët për të vazhduar me mbrojtësit mes fushurët e krejnë në fund edhe sulmuesit. E gjithë kjo është bazuar në vlerën që ka vendosur lojtarëve Transfermarkt që merret me këtë punë. Në 11 më të vlefshme në botë në Porto është vendosur portieri i Milanit Mike Magnan. Portieri francez, i cili për momentin është njëri prej më të mirëve në botë, vlen 45 milion euro. Në mbrojtje me tre, në të djathtë është vendosur mbrojtësi Benit Dominiut De Ligt. Përfaqësuesi holandez, dikur pjesa e Ajaxit e Juventusit, vlerësohet me 75 milion euro. Në zemër të mbrojtjes e ngjejmë futbollistin e Manchester City të Ruben Dias. Qendrëmbrojtësi portugez i cili ndihmoi Citizens ta fitojnë tripletën, vlerësohet me 80 milion euro. Në mbrojtjen ideale gjejmë vend edhe mbrojtësi Leipzigut Joško Guardiol. Përfaqësuesi kroat i cili shumë shpejt pritet të përfundojë në Manchester City, vlerësohet me 75 milion euro, ndërsa ai e kompleton kështu edhe repartin defensiv. Kalojmë tani në mesfush, do të ndalimi tek Jude Bellingham, me cilë e gjenë vetën e 11 më të vlerëshme falë paraqitjeve fantastike që i kishte me Borussia Dortmundin. Si që dihet, tashmë ai ka nëshua kontratë me Real Madridin, me të cilët synon të vazhdoj këtë punë fantastike të tijen. Në listën e lojtarëve më të vlerëshëm në botë nuk ishte se si të mungon të asë Jamal Musiala, me sushuri Bayernit e Munich shiesin nga lojtarë me të armë të ndritur. Për këtë arsye, vlera e tij momentale në tregun e transferimeve është 110 milion euro. Phil Foden nuk luajti rregullisht në sezonin e fundit, jo për fajin e tij, por për shkak të Jack Grealish, i cili pati një formë të jashtëzakonshme, por ky fakt nuk e zbias pak vlerën e mesfushurit ofanziv të Manchester City-t. Anglezët e gjen veten në mesin e yjeve më të vlefshëm në tregun e transferimeve aktualisht dhe vlera e tij është 110 milion euro. Kratë e sulmit janë vërtet të frekshëm, në të majtë nuk ishte se si të mungon të i pandashmi Vinicius Junior. Ylli Real Madridi vlerësohet hiq më pak se 150 milion euro dhe sot për sot ndoshta është lojtari më i mirë në botë në atë pozicion. Edhe krau i djathtë i sulmit është në duart të sigurta. Bukayo Saka ishte solid me paraqitjet e Arsenalit dhe me të drejtë konsiderohet si një nga më të mirët për atë pozitë. Përfaqësuesi anglez vlerësohet me 120 milion euro në tregun e transferimeve sot për sot. Dy sulmuesit e 11-s më të shtrajtë në botë momentalisht janë edhe njëherësh më të vlerësuarit në këtë ekip. Erling Haaland e kaloi një sezon fantastik me Manchester City, duke vazhduar kështu formën e tij të mirë viteve të fundit që e kishte me Salzburgun e së fundmi edhe me Borussia Dortmundin. Sulmuesi norvegjez i priu sulmit të Citizens, të cilët fituan tripletën në sezonin e tyre historik. Për këtë arsye, vlera e qendrës sulmuesit më të mirë në botë momentalisht është 180 milion euro. Krahas Haalandit në sulm me ekipin më të vlefshëm në botë gjendet kush tjetër, përpas Kylian Mbappés. Ylli i Paris Saint-Germainit është sulmuesi më i kompletuar në botë i momentit. Përfaqësuesi francez, i cili këtë verë mund të transferohet në Real Madrid, për të cilën e duan edhe Liverpool e Manchester United, vlerësohet 180 milion euro. Ky pra është ekipi më i vlefshëm i momentit, i cili mund të ndryshoj ku pas ku e varësisht prej performancave të lojtarëve. Duhet të cekur se vlera e 11-shës më të vlefshme të momentit në botë është 1.25 miliard eurosh. Këtë video e të tjera pa dyshim mund të ndeshni në Facebook në të 7+.